أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمة لا دريمة إتاكوين وضم الله عز وجل صلوات الله سلامة محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشير الله عز وجل شوهم بتا فامين نتي shok të ti sinqer besnik dhe me gjithë ata që e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, të nderuara motra, jemi në ciklin e ligjëratave besimi i muslimanit. Jemi në ligjëratën e radhës në këtë cikël. Çështja e radhës ka të bëjë në lidhje me fallin dhe parashikimin e fatit, që në gjuhën arabe do thotë el kahana edhe el arrafa. Kahin quhet ai që tregon nëpërmjet xhinëve dhe shejtanëve për gjërat që do të ndodhin në të ardhmen. Arraf quhet ai që pretendon se i di çështjet e së tashmes, siç është njohja e vendit të diçkaje të vjedhur atë humbur përmes disa metodave të fshehta. Pretendimi për njohjen e gajbit të fshehtës në shariatin islam, në kandarin e shariatit islam. Kushdo që pretendon se e njeh gajbin, e njeh të fshehtën, bën kufur, sepse një gjë e tillë është përgjinshtrimi i Kur'anit. Allahu azza wa jall ka thënë në surën Naml, ajeti 65, Kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Thuaj, askush përveç Allahut në qiell ose në tokë nuk i di të fshehta dhe as nuk do ta di se kur do të ringjallet. Andaj ai i cili e din të fshehtën është vetëm Allahu Azza wa Jall, alim al ghaibi wash shahada. Është ai i cili e din të fshehtën edhe të dukshmën xhella uala. Ja ila mukhainat al ayuni wa ma tukhfi sudur. Allahu e din atë çka fshehin çepallat e syve tuaj, edhe e din pra atë që e fshehin gjoksat e juaja. Llojet e atyre që flasin për gjërat të fshehta janë: ai që tregon për gjërat të fshehta nëpërmjet xhinëve quhet kahin, pra e lajmërojnë xhinët për shembull përmes asaj që kia lyp emrin mbi emrin, pasaj ata hulumtojnë edhe lajmërojnë disa gjëra që njeriu mund t'i ketë bërë, domthonën dhe ata e kanë përcjell. Edhe mendon njeriu ignorant që ky po e din se çfarë ka ndodhur dje edhe kështu me radhë. E dyta, ai që tregon për gjërat e fshehta nëpërmes bërjes së vijave në tokë quhet rommel, pra rommel. E treta, ai që tregon për gjërat e fshehta nëpërmjet hyjeve quhet munexhim, astrolog. E katërta, ai që tregon për gjërat e vjedhura atë humbura nëpërmjet metodave të fshehta quhet arraf në legjislacionin islam. Cili është vendimi i shariatit islam për shkuarjen tek falltorët apo magjistarët? Qoftë për ta kërkuar fatin, për ta mësuar fatin sipas njerëzve, qoftë për të kërkuar shërimin edhe kështu me radhë. Shkuarja tek ata për t'i pyetur pa u besu fare atyre, kjo gjë ndalohet rrepsisht në shëriatën islam dhe është prej mëkateve shumë të mëdha. Madje namazi ati që e bën këtë, domthonë nuk i pranohet 40 ditë. Argument për këtë e kemi thënien e pejgamberit alayhi salatu sallam, që ka shënuar Imam Muslimi në Sahihun e tij. Fa pejgamberi alayhi salatu sallam, ati që shkon te falltari, magjistari dhe pyet për ndonjë gjë, nuk do t'i pranohet namazi për 40 ditë. Ktu është për qëllim ai njeri nuk merr shpërblim për namazin që e bën, për ndryshe nuk merret në përgjithësi pse do honën e ka fal këtë namaz, pra shpërblim nuk ka, por si obligim mbetet i kryer dhe nuk merr në pyetje për namazin në fjalë, por pa pasur asnjë shpërblim. Pra fjala për atë që shkon pa i besu, po vetë shkon me vizitu ose me e provu. E dyta, shkuarja tek fallxhorët, magjistarët për të pyetur dhe duke i besuar asaj që ata flasin dhe lajmërojnë. Kjo çështje është në kundërshtim me Kur'anin edhe është në kundërshtim me atë që ka ardhur Muhammedi alayhi salatu wasalam. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin që ka shënuar Imam Hakimi në Mustadrekun e tij, dhe hadithi është i vërtetë, ai që shkon te falltari, magjistari dhe i beson në atë që ai e flet, vetëse e ka përgjithësuar atë që i ka ardhur Muhammedit alayhi salatu wasalam, pra e ka përgjithësuar Kur'anin, Allah i na ruajt. Çështja tjetër është at-tayyaratu ose tatayyur, që do thot në gjuhën shqipe ogurët e zeza. Fjala arabe tayyara, e cila në shqip do thot ogur, gjuhësisht jetë nga fjala tatayyur,
që të thot optimizëm ose pesimizëm lidhë me diçka. Ndërsa thijara në terminologjinë islame quhet pesimizmin që ndodh për shkak të një diçkaje që shihet, dëgjohet apo dihet. Për shembull, njerëzit janë rrënisë në udhtim. Edhe ka qenë për shembull tek mentaliteti i njerëzve që nëse del një mas e zezë, udhimi ka me qenë fatkeq. Edhe çka? Atë pasaj e ka pesimizmi edhe bëhet kabull, më u kthyn mbrapa, mos më udhu për shkak nga frika se mos prerja e udhës nga kjo mas ati ja vështirëson udhimin ose një ndodhje fatkeqësi. E dyta, për shembull dëgjimi i hutit natën. Nëse dëgjon para se marrë me flet, ai non stop është në krizë nervore, edhe ndjeni far frikë se mos po ndodh asaj na at na diçka. Kjo është pesimizëm, si diçka që dëgjohet ose si diçka që shihet. Vendimi për ogurët e zeza. Ogurët e zeza kundërshtojnë besimin e pastër islam në dy aspekte. Aspekti i parë, ai që beson në to e kput mbështetjen e Allahun dhe e detyron njeriu automatikisht që të mbështetet në dik tjetër, jashtë Allahut Azogjel, që mbështetja në njeri, opo që mbështetja në e gjin apo shujtan apo magjistare. Në ndy, a i që beson në to lidhet me diçka që nuk ekziston, por është vetëm iluzion. Argumenti që dëshmon se ogurzezat janë të ndaluara në legislacion islam, ka shumë në Kur'an, por të ta përzjedhen vetëm një ajet kur'anor edhe një hadith e pejgamberit, alaihi salatu wa salam. Thadë Allahu Azogjel, në surën Araf ajetin 131, ala innama ta'iruhum 'inda Allah walakinna aktharuhum la ya'lamun. Allahu ishte ai që u ndillte fatin e zi, ndonse shumica atyre nuk e dinin. Këtë dëshmon edhe thënia e pejgamberit Ali sallallahu alaihi wasallam që e ka transmetuar këtë thënie Buhariu dhe Muslimi në sahihun e tyre, thot pejgamberi sa nuk ka smundje ngjitse pa lejen e Allahut azza wa jall. Kush do koftaj virusi kështu më radh, nuk ka smundje ngjitse pa kuna, pa lejen e Zotit xhelalu ala. Nuk ka ogurët e zeza, nuk ka kukuvajka, ndjella keqe, nuk ka ters në muajin Sefer. Këto të shmonë edhe fjala pejgamberit selam, ogurët e zeza janë shirk dhe idhujtari në hadithën që ka shënu Imam Ebu Davudi në Sunenin e tij. Gjenja ati që beson në ogurët e zeza. Gjenja parë është ti përgjigjet e gurëve dhe të zbrapset për shkak të tyre. Kjo është besimi thell në ogurët e zeza dhe është pesimizëm i madh. Gjendja e dytë të mos brapset, por të ndihet i brengosur dhe refleksohet se mos po ndikojnë ogurët e zeza në jetën dhe ditën e tij. Edhe kjo bën pjesë në pesimizëm, por është më e lehtë se gjendja e parë, që të dyja këto gjendje janë mangësinë e tauhid dhe e dëmtojnë besimin e robit të Allahut azza wa jall. Ilaçi për atë që i paraqiten ogurët e zeza në zemër. Ai duhet të thotë: "O Allahim, që shkar në hadithin e Ebu Davudit, o Allahu im, askush posteje nuk i sjell të mirat dhe askush posteje nuk i largon të këqijat. Nuk ka lëvizje, la haula wala quwata illa billah. Nuk ka lëvizje as fuqi pa dashinën tënde ja Rabbel Alamin." Kto e ka sjell Ebu Davudi në sunën e tij, si lutja e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin që e ka shënuar Imam Ahmedin e Musnedin e tij dhe Sheikh Albani ka llogarit hadithin si të sakt, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "O Allahim, nuk ka të mira përveç të mirës tënde. Nuk ka ogur të zi nga shpendet përveç atij që vjen nga ti dhe nuk ka të adhuruar më të drejtë përveç te ja Rabbel Alamin." Po ashtu njeriu i tillë që sprovohet me këtë çështje duhet të di për dëmet e besimit në ogure, se ja rrezikojnë Islamin atij. Ta luftoj nefsin e vet që mos ti pranoj këtë çështje. Të besoj në caktimin e Allahut Azza wa Jell se nuk ndodh asgjë pa sa këtu Allahu Subhanahu wa Taala. Të ketë mendim të mirë për Allahun se Allahu emron robin e vet dhe të përdor namazën e istiharës që Allahu ta ruaj nga çdo sherr, nga çdo keqe, ose Allahu t'i ndihmoj ta zgjedh atë që është më e hajit për jetën dhe familjen dhe Islamin e tij. Kur mund të themi se njeriu ka rënë në sprovën e besimit në ogure, si mund ta ndjejë këtë çështje muslimani? Këtë përgjigje më së miri na jep pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin e vërtet e shënuar nga Imam Ahmedin e Musnedin e tij, thot pejgamberi Allahut: "Vërtet besimi në ogure është ajo që të bën të vazhdosh ose të kthehesh mbrapsht." Pra, ka defekt dhe ka sinjal që ky ko beson në këtë çështje kur gjithmonë rënieri neglizhon në jetën e tij apo projektet e jetës së tij. El-fa'lu që do thotë, domthonë është lloj optimizmi. Kuptimi i kësaj është kur njeriu dëgjon një fjalë të mirë e cila e shtyn të mendoj vazhdimisht mirë. Për shembull,
Nëse dikush niset për ndonjë udhtim dhe dëgjon dik duke thënë o i shpëtuar, e ky e shikon këtë si për gëzim. Vendimi i këtij lloji optimizmi është i lejuar. Për shembull, Imam Shaabiu rahimahullah, muhaddith, dietar i madh, e ka thënë Imam Abu Hanifa rahimahullah duke u endur në për tregje, pazar, duke bëu biznes tregti. Mirë po ka vrejt ki djetar të Ebu Hanifi rahimahullah që ky djallë është ka zgjuarësi. Ky djallë mundet me lonë armërit të hajrit, bereqeshme, mundet u medin ja pa hajrin. Edhe qka i thot Imam Ebu Hanifës o ti djallosh, a i ndjek e me gjliset e dijes, thot shumë pak nga se merën shumë me tregti. Thot po shof të këti një dritë, një zgjuarësi, që mund është më bo shumë djetar i madhe dhe me ta po hajnë umetit. Thot e bo anive rajmë Allah, kjo loj optimizmi, kjo fjalë, më dha shumë optimizm jetën teme, edhe u bo sebeb që une me anashkalu pak tregtin, edhe me ju qasë rëngësisht dijes, edhe në tarmën, elhamdullat dasht e Allah, që me u bo djetar eminent i madhe, që sotë ma dit e pasojnë mija njerës, me ndimin e ti edhe me dhebin e imama avamit, imama bu hanifës, rahimullah. A ne krenume me këtë djetar të madhe, me dhebe ton, dhe Allahu mëshiroft edhe Imam Shaabiun që Amir ibn Falli, Amir ibn Shurhabil al-Shaabi, pra është bërë sebeb me këtë lloj el-fa'l, pra me këtë lloj optimizmi që më bua sebeb edhe ai me e mor këtë dije. Kështu edhe Abu Hanifa ka pasur këtë lloj fa'li, optimizmi tek nxënësit e Abu Jusufit. Edhe ka thënë Abu Jusufit, nuk shoh nxënë tjetër që mundet me mazëvancu karrikën mas meje me mazëvancu mua. Për shkak sa i fjale Imam Ebu Jusufi nuk i la mezhliset e Ebu Hanifës dijes për kundër fukarullëku të madhë që e kishte. E ndjekte dijen edhe dashti Allahu që mas disa viteve pas vdekjes Ebu Hanifës me marat karrik të Ebu Hanifës me tregu me për cil ilmin dijen Imam Ebu Jusufi. Andaj, kur mos u bën njëri pesimist? Gjithmonë jep ju njerëzve kurajo. Gjithmonë jep ju njerëzve fjalë mira. Ju xhibul fel. Ka thonë sahabi që për njëzëm e ka mëllëngju, e ka gëzu, e ka lumturu, optimizmi. Andaj, bëhu njëri optimist. Mos ishte njerëzën pesimizm me fjallët dhe këshilët tua. Jepu njerëzve kurajo, nga se ka mund si këshilët dhe fjallëa jote me ndiku thellë në zemër. Edhe pasaj e më bu njësër njëri madhë. Më bu njëri hajrit, mja po njerëzit edhe mja po hajrin, edhe islami edhe muslimanet, sa të është gjallë njëri. Andaj, e shef një djallosh, nxite, sa mjek i mirë ki mundësi me qenë ti, sa njeri i mirë, sa hoqë i mirë, sa biznismen i mirë, ose një vajzë, sa ndershme je, ki mundësi me qenë nesër dohon mjekë e shumë motrave që lindin, grave, edhe kështu më rallë. Andaj kur, mos e le fjallën e mirë. Nga se, fjallë e mirë ka mundësi nga njerë me ugudit në zemër, su kurse qysh ka ndohë me Amir ibn Shurhabil e Shaabi me Imam Ebu Hanifën, rahimullah. Dhe këty lloj optimizmi është i leluar bile shëriati nëzit për te. Argument është fjala pejgamberit a.s. në hadithin e Bukhari dhe Muslimit, ju gjibu një el fejl, ka thonë pejgamberit a.s. më pëlqen shumë, pra fejli apo më pëlqen shumë optimizmi që me qenë njeri optimist vazhdimisht me nëzit njerëzit për hajt edhe për mirësi. Dalimi në dërmjet besimit në ogure, në pesimizm dhe dalimi në mes fejlit edhe këtu e dyreve, doon është besimin e ogure, është mendimi keq për Allahun Azza wa Xhel. Se njeriu çaj ka njëherë bje poshtë, më bet se kafsha, bëhet i dopt në iman edhe mendon që një hut i vogël ka mundësi me bo sharr pa leje dhe caktimin Allahut Azza wa Xhel. Një macet ka kalun rrugë para automobilit, para bicikletës, para udhës tunde, një macet vogël e zezë me të bo sharr pa ditë Allahu dhe pa dhonë leja Allahu Azza wa Xhel. Kjo është mendimi keq me pasë për Allahu Azza wa Xhel. Kjo zotë jonë, që Allahu për emra ti të bukur është hafidh, është ruajtë, Allahu i runë veprat e robëve vetë mira, Allahu i mbulën ata, Allahu i runë robë të vetë nga shdo shërë, nga shdo e keqë. Si ka mundësi një macë, me qëti një macë e zezë, me qëti me mendu keqë për Allahu. Si ka mundësi një hutë që bënë natën, me qëtimi me ndu kesh për Allah. Andaj automatikisht frika që mbjellën zemër jep me kuptu që ti nuk e ki mira portën me Zotin. Ti nuk e njef Zotin tonë sys duhet. Kësh mendimi kesh për Allah. Një masë e zedhë me të apri ullën edhe me mendu që aje masë ka mundësi me të bosherë pa shkujt Zotin, pa lejnë e Zotit. Ska mundësi me ndodhë kjo.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها s'ka mundësi as një gjethe e penve me ra në vjesht, në ver, pranver s'ka mundësi me ra e që Allahu mos të di këtë qështje që Allahu mos ka dhun leje për këtë qështje sa pema është këtë bot sa kodra, sa male sa fusha, sa pem, perime as një gjethe i ndëruar i vëlla e ndëruar e motë nuk len pa lejnë Allah të azogjel Allah i dorop të vet a mendon që Allahu të len mshirën e një mace, një huti, një shëjtani e gjini majestar, jo. Aja dhe nëse së provon, ka qef me të ndi zonin, ka qef me të këndel, ka qef me di që e ka një robë që e lutë vazhdimisht, e ka një zot që e këshyrë ato, e mbi këshyrë, e runë, nga shdo shërë rëkjeqë, vëllahi, mos më konë mbrojtja Allahut, ruajtja Allahut, sa sa magjistare kishtë dashme në aprish këtë iman këtë besim, sa shatë dashakjeci i dhjetari kishtë dashme në bua tam, por Allahu i prish kurthët e tyre, Allahu na runë, Allahu na donë, Ela inna awliya Allah la khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Por robrit e Allahut s'ka dëshpërim, as mërzi, as këtë botë as botën tjetër. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ata të kanë besuar Allahun dhe janë frikësuar nga Allahu Azza wa Jall. Lahumul bushra fi al-hayati ad-dunya wa fi al-akhirah. Për ta ka lajme të mira, shpërblime pa numërta këtë botë edhe botën tjetër. La tabdila li kalimati Allah. Allahu si ndryshon vendimet e veta. Dhalika huwa al-fawzul adhim. Kjo është fitoria më e madhe. Wa la yahzunka qawluhum. Çka po lodhesh me fjalët e njerëzve? Çka po lodhesh me etiketimet e njerëzve? Çka po lodhesh me kurthat e tyre? Leja be Allahut Azza wa Jall. Wa la yahzunka qawluhum. Inna al-izzata lillahi jami'a. Nga se e tër krenaria i takon Allahut Azza wa Jall. I takon fesa Allahut. Ti je krenar. Që e ki një zot që të runë, që të donë, kujtjeset për ti, të falë, të mbulonë, ja prish kur të danë meqve. Andaj, kjo zotë jonë, kjo është Allahu, që në donë neve, në runë nga shdo shërë dhe e kjeqe. Krenar është me qeni musliman, krenar është me pas, Allahun, zotë, andaj, dhja kimetin, edhe kur musë bo, pesimist, gjithmon re optimist, për kundër kurthëve të armiqve, për kundër fjallëve të këshia, wala jahzun ke kaulluhum, mos u merë me fjallët dyve, mos u brengos, edhe pejgamberi e zemi tha Allahu, i ne kefej ne ke lë mustezin, na be i qenoj me hesapët ma ta që bubojnë hajgara me tyje, me mesajin ton, wala qatë na alimu, enne ke jadiku, sa dru ke pime e kulun, Allahu thot, o Muhammed, na pe e dim që ti pu brengosësh, po të ngushtu e gjoksi, për fjallët e tyve, pa matura, por vazhdoj rrugën, vazhdoje, qëndro stoik në fen e Allahut Azza wa Jall, festekhim kema umirt, pra qëndro stoik në fen e Allahut, ashtu si që ka udhuru Allahut Azza wa Jall, lark pesimizmit, por vazhdimisht me qenë optimist, se Allahu është me durimtarët, Allahu është me ata që kapën për fen e Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Andaj, cilë është dalimi? Dalimi ose besimin e ugure, automatikisht ti me pas mendim të kesh për Allahun Azza wa Jall, andaj është e drejt e Allahut absolute, që i kushtohet diku i tjetër pra dhe lidhja zemës për krijesat të cilat nuk sjellin as dëm as dobi. Andaj, si ka mundësi me u tut prej krijesës kur ty të run krijuesi Allahu Azza wa Jall. Andaj kjo është haki Allahut që ati me ju mbështet. O me i e të wakel al Allah fa u hasbu. Kush i mbështetet Allahut Azza wa Jall, pra a i mjafton Allahut, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kurse el fe'l është mendimi mirë për Allahun Azza wa Jall dhe nuk të zbrafës nga kryrja e nevojve. Vazhdimisht të bën ty që të jesh optimist edhe të jesh për atyre që synojnë ardhmëri, synojnë pun të hajrit edhe synojnë pun të mirë. I ndëruar i vëlla, i ndëruar motër, sa do që të ka vështirësu jeta, sa do që të ka shty martesa, sa do që të kanë zotru problemet, sa do që të ka shty lindja fëmijës, sa do që ke dështu njetë, asë një herë mos u bën pesimist, nuk kom muslimani, nuk është pesimist. Wala taqnatu min rahmatillah. Mos e humni shpresën në Allahun Azza wa Jall. Mos u bëni pesimista se keni një Zot që çdo gjë është në dorën e tij. E keni një Zot që vetëm mjafton me thonë bëhu edhe bëhet. Pasha Allahin sa raste e kemi në këtë botë, sa raste e kemi që e kanë jetën e vështirë për një sekondë ju kanë ndryshuar kjo jetë. As rukja as kurxho. Allahu i ka dhënë fëmi. Kush ka bua kështu? Kush e ka thonë kështu me ndodhë këtë qështje? Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, për derisa kemi një zotë të tilë,
Për dhe sa ky Zot na ka nderu që na me besu në këtë formë, këtë mënyrë, asë është kjo lumturi, asë është kjo dhurat e veçantë, dhurat e çmuar, dhurat për të cilën kemi me dhonë llogari për Allahut, a kemi ditë kimetin, a kemi shfrizu, edhe a kemi dashtë këtë hedhje nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Elus Allahun azullet që Allahut në alergojnë nga gjdo bestytni që e të nën besimin tonë të pastër. Elus Allahun që së do që shprovot në kaplojnë e këtë jetë, së do që kemi probleme në këtë jetë, vazhdimisht në adhuroj Allahun më ndim të mirë për të. Nga se muslimani e ka obligim farz, vazhdimisht me pas më ndim të mirë për Allahun azullet, nga sa Allahu nuk e korrit robin e vet. Allahu nuk e len loç atë që i beson. Allahu nuk e len loç atë që i mbështetet vetëm atij. Xhellahu ala. Allahu nuk e len loç atë i cili thot, "E kam një Zot." Allahu na xhellal. Atë i cili thot, "O jo problemet e mia, është e vërtetë që jeni buar shumë. Mirë po e kam një Zot që këto probleme janë shumë të vogla për Allahun azza wajel." Atë kishi Zotin kemi na. E ka ndëruar Allahu me kuptu këtë begati të madhe. Pse me kalu në pesimizm të e pas optimizmin i cili vazhdimisht na bën me pas mendim të mirë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj asesi dhe as njëherë mos ki mendim kesh për Allahun azogjel. Para mendoni Yunusi a.s. gaboj se nuk ku konsultu me Allahun, nuk mori lejnë nga Allahun me ikë pi popullet vet, pi davetit. Por a i vazhdimisht bën të dhikër, bën të namaz, por nuk i mori Allahun lejnë me u lërgu pi gjematit. Gjemati rondë. Allahu Azogjel në thelsin e detit, parkun e balenës, e dëgjoj lutin e ti la ilaha illa ente subhanak. Pra, i patmeta jo Azot, inni kun të minë dhalimin. Unë e kun po patrisi vetës. E Allahu shka thot, felawla ennehu kana minë al musabihin, lala bitha fi batlihi ila jo mi u bathun. Mos me pas qenë maharët, buri mirë, pejgamberi mirë, që e përmejnë Allahun, kish pas me nejtë, do më honën, në barkun e balenës deri sa ishbo kiameti. Por me lejket e Allahut Azza wa Jall, thanë o Zot, po e dëgjojmë një Zot njofshëm. Andaj e dëgjojmë zorin e Yunusit. Pse e kanë njoftë dhe maharet këtë Zot, të e lutë Allahun Azza wa Jall. Pra të sy ka thonë pejgamberi, njihë Allahun kur je në mirëqenje, të njihë Allahu kur je mas zori, të njihë Allahu kur je mas vërsësie, të një Allahu kur kejt njerëzit të nashkalojnë, të një Allahu kur kejt dyrë të kam byllë, nësa ati më shtetësh, edhe i thu kejt njerëzve, unë e kom një Zot, i thu kejt problemeve, unë e kom një Zot, pasha Allahim, kejt kam u të zidh me lejnë Allah të zotin, vesh ka, sabër, durim, edhe mendim të mirë, për Allahun, subhanahu wa ta'ala, Allahun a falë që nga njëherë, përshka gjunave tona, të metave tona, nga njëherë nuk kemi mendim të mirë sa duhet për këtë Zot. Nga njëherë nuk e japim hakun sa duhet Allahut Azza wa Jall, bile shpesh herë ka me lejke që e adhojnë Allahun mëngjes dhe mbrëmje, mirë po prap kur të bëhet kiameti thojnë o Zot, nuk kemi madhru sa duhet. E na sa namazin për shembull na ka ikë, sa namazin se kemi falë sa duhet, sa gjunaje kemi bënë natën, ditën, por prap e kemi një Zot që na fal neve gjunat, prap e kemi një Zot që na mëshiron. Andaj muslimani duhet të jetë domon optimist vazhdimisht, nga se kështu e ka përdor pejgamberi alayhi salatu wasalam, pra gjatë jetës së tij me gratë e veta, fëmijët e vet, me shokët e vet, vazhdimisht ka qenë optimist, edhe asnjëherë nuk ka mbjell pesimizëm sallallahu alayhi wasallam. Allahu na mëson me qenë vazhdimisht optimist për me pas hajër, mirësi, njerëzve të cilët kanë nevojë t'u themi fjalë mira, mos kurseni, gjithmonë jepni optimizëm edhe largonin nga mesi i familjeve, shushrive, pesimizmin, sa do që problemet në kanë ngarku, pasha Allahun, ato për Allahun janë shumë të leta me uzidh edhe me unregullu. O Zoti madh, lusim e emrat të bukur dhe me cilësit u atë klarta, çdo muslimani që ka probleme, sprova, e që asnjë prej neve nuk është i shpëtuar për këtyre çështeve, o Zot forcoje, o Zot bëje që vazhdimisht ketë mendim të mirë për ty, o Zot zgjidhe problemet, o Zot dhuroj beqarve, gra edhe burrat e ndershme, dhuroj të martuarve jetë të lumtur, jetë të rahatshme, atyre që kanë fëmijë, o Zot, bekoja fëmijët e tyre dhe familjet e tyre, atyre që ende si ke dhënë fëmijë, o Zot, dhuroj fëmijët e balaçëshëm, atyre që ke vendos mos me dhënë fëmijë, o Zot, shtoja sabrin dhe bëri mirënjohës edhe falëndërues, nga se nëse treguan sabër dhe mirënjohës dhe falëndërues, na dim që ti ish problem në pakufi. Zoti ju dashur, ku do që jeni,
Qofshin në kujdesin e Allahut Azza wa Jall, keni me ndim të mirë vazhdimisht për krijuesin, furnizuesin e gjithësisë Xhella Uala. Ai di më së miri dhe në takimin e ardhshëm, walhamdulillahi rabbil alamin.